Samir Petrid, Samir Petrid, Samir, Samir Petrid, Samir Petrid, ko! Oh shit, valjce se ti da odmenovat ću vam vrat, sve te bokom strah. Jera, pore funde që ma baci shtapet, po më shtinje më vesh, o bona si plov, bon, po shkujna, s'ka o kje pun shtë, a pëse që... Ej, tokë si të më keci, zërja! Ka mos, thash, ja, unë jam një kantë, po këshkej gjithë konë. Ja, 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 thash, edhe ma punën, morë mi disë televizurat, jem e dollarat, jem, ku me ditë ku më më të shullë, thash, unë nuk dalë. Rriqë kja që ishë jam në vetë. Jo, thash, konkurinë se modë, ku me shku në emision me hipa, shra zëtës shkaj. Ja, me grau që të mrena. Ja, që shtë kër ta jebë, zëtë ta jebë. Ani kujteshe që më kanë mytë, po që farë të me te, mu vesh mi kanë rritë kratë në tana ondë. Në tana ondë, krejtë bëtë apë më njetë ashë, s'kem në vëjë në... A dhe me të tërgu një ma gjitë vogël, se si me ta hek hunën për i venit, ha? Po, a ko me milim të huna? Nuk dhe më heqë që një, dë, tre. Ta mëra hunën, ta shkemi të pa hunë. Nuk e kamon hunën tonë, ashtë që kishti, nuk e ki hunën vend. Hunë. Shumë, s'kjo, gishti jem, hunën e kjenë vendi. Ka me shonës, dhe ma ki mor hunën, nën? Dhe mos kjoj notë. Dhe ma kjoj prave. Oke, veç mos kjoj, shi, kjo huna jote? Huna jote, e venusim prave. Ta. Po da kjoj. Ta mora hunën prave. Jo. Pa sharëp qos shumë dhe pëmri plusi dhejto vlog Në amal ti në lidhja se mëj mjë ndimon Vlog, qa kë internet, hip kë taqi i mutrën A mëj mjë ndimon zër një Mutrën taqi! Maci Qere luna atje Qere luna u rosi princesh Qe dhe Maxi ku u rosi mret Kur që të i qëtë gjithë kontë ka i herë Që ka mirë kape ma mirë shko, gjena i burë edhe marë to One nuk gje i burë dhe risa të gjej një a që delë edhe ma që i dhere në kërët Bullë ti hongë shënë Se dhe në rotë që shtu me thë shajtë të këshu shkajtë më e gjolla Të duha, shumë të duha, ki i zoni shumë të të mbër. Përshëndetje, së dishtë një kazi të sapi pasurive të mija. Këtë shkribës, kjo shkribës e kam që 30 vjatë, po, janë drajtë të qëprinit. Ka njerë mkoll, ka njerë mkoll me qëtime, shtu. E kam edhe qëtë adaptar, dhe me thonë kjo adaptar i ka një adhe të biram, si ato, ha në ato edhe, po, Bën një shëshër zotit që më ka hup kryte adapterit original E këtë adapter original e kam që 10 vjatë Kanë zonë rima një 2-3 herë me top Shëshër thuj, po dollën e rëmë najnallë Edhe së më ka gjithë kur gjo E kam edhe një por gjithjusa Po stikur kam Edhe të jenë shumë bukra, më ka njënja 2-3 herë ma qinë Po si ka gjithë kur gjo e në këtë lëfta, këtë pështjelta Po janë original Grua më dhe bukë Që që të vetë? E së më në bëma bukën të mësë më shërëllë të mu Vëlla më të akrisë një shupjo ka të gjithë Hajtë, me i zgu të zëfë Shkër të alikë dhe me një shupjo Që i sytë ku që të bëhën O shpirtë E luqëk A i dini pëse një femë në i kini flëk të gota Pse? Pse kini mend të shkurta Me qenë vendi parë që kime vizitu kur liberalizohen vizat Ah, s'po di në dhe si të ugo.
fshan perde, dhe fshan kauç, dhe fshan tepia, lug, fshi, nuk shijet, edhe zit nat i këm gri maj, edhe nuk shijet kërgjë. Kam një mesaj për prufën tem që më ka thonë shkull, pasuria ma e madhe e njërit është libri. Le që kam anë ngëm, pruf. Mu pram kanë hi hojnat. Librat i këm shef, sigurt. A parët i këm lanë për mirë të blizër që të se këmë nuk gjithë vrinë sen. Libra së mi kanë gjithë. A parët mi këshirë marë, pruf. E kalëzëm ti mua, pruf, që ta shti që kanë lesh me hongër unë. Haj kalëzëm, që kanë lesh me hongër. A mi hongër vazhët e mi gjenit. A mi hongër vazhët e Ismail Kadares. A shkan lesh me hongër. A që me shkan e ngi borki në bokës ta shone. Masi kë ka pasuria me mole libri. Hade prëv, kalëzëm. Hade dhe prëv mësu këqit. Kalëzëm, shkan me hongër që ta shone. A ti hongën e këtët kursit anglishtës. Tu ha okej. Okay. Këtë shtresën saba, shtresën akshëm, asë natë nuk mërë gjumë i këtë pejtë lashër. E di shka është? Asë natë nuk mërë gjumë i pejtë lashër. Thuj njerë për gjithë manë stop diskriminimin dhe i femnës. Stop disinfektimin dhe i femnëve, stop. A po më kalëzëm a i kosh pëse i thash një shikës, shiko 12 vjetë. Nuk i kam pëlqen, edhe veç më tha, okej, okay, edhe dikush veti pëse, edhe a i tha, jo, mirë është, s'ka të pëlqen regull. Edhe vish menoj që shumë njerëz mëna me mësu prej qasoj përgjigje edhe prej qati qëndrime. So, bravo, të ndët vjeqare. A më shkoj jetë atu ju mësu. Sa me gjiru, sa me këty, sa me kënu, sa me fol, sa me bua emision, sa mu vesh bukur, sa mu kom bukuroshe, deri kur, deri kur, s'ka kuptem, bilet kishti ditë mirë me kopju. Hej djemë, unë s'po më isha me dollë sonte se gruja e paska bu plan me dollë me shoqe e unë do na menaj të shpija mi këshur fmit. Më falë, ja. Qysh më s'po me dollë, po a e lam na me dollë sonte, ha? A e lam me dollë? Do është mu bo burra vlom, shaj tavolinës edhe thuj, unë e ka me dollë e tërre të shpija. Dhe që pa? Telefon. Allo djemë lala me, qysh je? Hej djemë, sonte ka me dollë me shoqe e ti marrë e darkën edhe loj e në të të që i kom luna, bo? Ha dhe kalosh mirë tu. A një shpit jeme, dil ti, unë e lite shpija. Tu bre, a zekt kove, hej, ta një pithu vetet bur. Hej, ku ku në ona jeme. Qore, qore shtartë, qore gruja. Alo, e gru, a e kilë shubë e liren, a e ke bleq ato sene që të kom thonë. A në ujtë ftoftën e Milohen ta, qëre njere? Qysh me marru dorkën të shpia? Okej, okay, ti bleq tash, hajtë tungë se po dalu ne. Ani, hajtë del, hajtë, kalosh mirë, hajtë tungë. Ta, hej, me thmiju në përresha, hej. Ta, lesës po dalu me shle. Valoj këta thmija e bijef shumë të fleshtë. Si po vinë atë me njëherë po gjuën frigorifer kejtë senet për nëjë e hojnë. Valoj nërisë pijet hotri po s'kem qka bujmë valoj nërisë edhe nëjë njerëzi jem s'po mujna me fshi. Si ta kom rrëk një është po lëlla. Zar më shiko në më i drenush. Tunka, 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 tunka. Bukuria jote me ndjekë si prësht. Tunka, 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 tunka. Dullon me qifteli, e kam din një kong për ty. Të këtum! Dullon me qifteli, e kam... Trinkë ty edhe pas kemi një lopi e bëzër! Kur? Kush? Hajde të këshyrëm! Që dili ashtë? Që hëtë? Shansa s'ko! More që dili ashtë se është i gishtë në syrë, është e qërëj vetëve që për shashtë rishtë ty! E velon që më manin! Se unë i kam 6 mulla, ti mi merë 4, sa t'jesin ty? 4, eh? A i din kontinentet e burës? Po, pëse po më bëkë si pyti për lidhe? Jo se për lidhe. Me disë shëjëshe. Nuk dëshë më realon më martu, edhe në familja ati së dojke, e the kjo jo, qika së është e mirë, së është e familjes mirë, jo, si ka kushtet, e të shkove të lypa vetë, nuk ma dhanë, e të që ona të grabiti. Po si, më grabiti në qumë, njerë ka... Jo, përës është kjo. Nuk pen me përdor atë fjallë ti. Në regull, mos e thuj ma, e? Fak! Jo, mos e thuj sa është marrë. Haj!
ate. Nga që mëra pudra në tokë edhe unë nervozova pak edhe mdolli pa doshi po t'i s'pan me e thonë si i ma vogël son. Unë jam ma mollës se ti. Okej, bro. Po kja që ishte? Mëra vaselina në tokë, maj, edhe u nervozova si te. Oh, fuck. A di se me e dit nana jo të tra? Kështë që po i ku me i thanë. Jo, pa gjota, ma që quj, ma E theva, o bobo, shu qyrë që nuk është babi në shpi. Qaka, qa u thyrë? A i kopshi unë nga dritarja. A je i sigurt? Që do fejohesh me një gocë që ti thjesht e ke njohur në Instagram, mor bab. Po do fejohem, mor bab, se du më. E duat, ajo më do, unë i bëj like, e më bën like. Pastaj më ka kërcenu babi, nëse s'fejohem e te do më bëj unfollow.